Rrugës që lidh lagjen në Tereza të qytetit të Lezhës me superstradën do t'i vendoset emri këshilltarit të ndjer Aleksander Ndoka. Vendimi u mor nga këshilli bashkiak me propozim të këshilltarit Emrin Lazri. Ai u shpres Aleksander Ndoka ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në mbarvajtjen e këshillit bashkiak dhe në disa funksione publike që ka mbajtur, ndaj dhe ky vlerësim është në shenjë respekti për figurën e tij. Kam një propozim tuaj që thyen në rreth ditët. Para pak kohësh ne na u ndam nga jeta padrejtësisht një koleg joni, duke ditë kontributin e madh që ka dhënë në mbarvajtjen e këtij këshilli bashkiak, po ashtu edhe disa poste të rëndësishme që ka pas në pushtetin gjendror këtu në Lezhë, edhe vendor. Mendoj që rruga kryesore që lidh superstradën me lagjen në Tereza, mendoj që të marr emrin e të ndjerit Aleksander Ndoka. Aleksander Ndoka u nda nga jeta 2 muaj më parë, por duke lënë pas një emër të mirë, pasi gjatë gjithë aktivitetit të tij publik ka qëndruar pranë qytetarëve duke ju dhënë zgjidhje problemeve të tyre.